Zona presioni që mund t'jen në bërë. Kam përshtimin që Migena edhe Olsi duan të shtojnë diçka për para se të shkojnë në publicitet. Migena. Kjaruar, nuk mund t'i më gjatë, vetëm të fundit, duhet ju a them. E para, ju a thashë në fillim të emisionit që personi në fjalë është narcist dhe askush nuk po flet për këtë, dhe vajza është viktim e manipuluar, ashtu janë edhe tre gradet tjera, apo bashkëtet tjera, janë viktima të një narcisti si ky person. E dyta, përsa i përket marrëdhënieve të një kohshme, ose bashkëtesave të një kohshme, duhet ju sjell, këto nuk janë as pak vetëm modele islamike, duhet të sjell në vëmendjen tuaj, ndoshta nuk e dini, në Amerikë është një show shumë i famshëm, quhet Sister Wives, edhe është me sezone dhe po vazhdon, mund ta gjeni në YouTube, aty, kjo Sister Wives, është model një burr amerikan i cili bashkëjeton në të njëjtën kohë me 4 gra dhe janë në rrotull tyre 17 fëmijë dhe këto janë episode filmike, pra është një reality show pak a shumë. Ju mund ta gjeni në internet, mund ta shikoni, keni komente. E kuptoj, Migena, mbase mund ta marrim një ditë ta analizojmë, po ta shohim me detaje. Duke na e sjell sot, sidomos në fund të bisedës. Format e degenerimit të marrëdhënieve sociale janë nga më të ndryshmet dhe jo gjithmonë burimi është islami, ka burime perverse, degeneruese, lloj-llojshme. Pa diskutim, pa diskutim. Opinionin tim ai është një deviant seksual i cili qëlloi që besonte në një të cekët islamin. Ai mund të ishte katolik, ortodoks, ateist. Asaj që me duar tona gatuajmë me ligjet që ne miratojmë dhe me atë që na serviret nga media publikisht si normale që janë marrëdhënie degeneruese të familjeve, të raporteve intime, private që bëhen publikisht në oraret e pikut të ditës dhe këta fëmijë 14 vjeçar janë totalisht ekspozuar. Tani Migena, të lutem, përpara se ta mbyllësh, jo më qëndro pak këtu. Kam shumë nevojë të qartësoj diçka duke të bërë një pyetje. Dua realisht të kuptoj konceptin tënd personal, më intereson, edhe për shkak të vlerësimit që kam për arsyetimin e ftohtë në disa raste, çfarë është marrëdhënie degeneruese, edhe përjashto këtu fen, doktrinën ku mund të ndërtohet. Dua të di mendimin tënd personal, dhe më pas të kuptoj nëse në gjykimin tënd kjo ka qenë një marrëdhënie problematike, degeneruese e integritetit të njeriut, po njësoj si që mund t'i jenë këto që sa për i denoncova. Është një marrëdhënie e tillë dhe është shumë abuzive. Unë nuk e di se sa vjet që ka fëmijë më të madh ky zotria dhe unë do doja shumë që 22. Çfarë do të kishte me mbuar, nëse ai do të kishte. Do më thënë kjo shumë më skandaloze, nuk jam shumë e sigur në kur studionin juridik, pyesnin profesorët për limitin kur një person mund të akuzohet për pedofili dhe thoshte kur mosha e ti me personin ka nën 20 vjesh diferencë. Pra atëherë mund të akuzohet ai person për pedofili. E qartë. Por ky rast është edhe më ekstrem, nuk është vetëm diferenca e